e rolit Serbisë, e cila nga njëran kërkon aderimin, nga anë tjetër kërkon dhe një ndikë një politikë të, të lashme. Po, që që jetë i politikës si ashtë dhe Serbisë, mm -hmm. duke ruajtë mardhënjet mira tradicionale, shpirtrore, fetare, solidaritetit etnik, me rusin nga anë tjetër kërkon të aderoj në një, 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 një aliancë institucionale, ligjore, madje, dhe diku dhe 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 pa u, pa, pa lëshime pa u larguar nga afiliacioni që ka me Serbin dhe kjo është një situatë kontroverse, mm. ambigue dhe komplekse. Në absolutisht, në fakt më shumë është etiketuar si instrument të Serbia, instrumenti i përdorur nga Rusia për të destabilizuar Balkanin, por gjithashtu edhe marrëdhëniet me, me me Kosovën. E shumë e drejtë. Dërkohë, nga ana tjetër kam një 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 pikë i përket për marrëdhënies që ka Rusia me me Turqinë. Patjetër. Një vënd i cili në fakt ka marrëdhënie mira edhe me Kosovën, edhe me Serbinë. Ishte parashikuar një takim, ka kemi një shtyrje, pse pikrishtani këtë takim, takim një i disë Putin edhe Erdoğan? Kjo është një tem shumë interesante, për një tem pra, që, e, kërë, e, e ndërlidhi me gjithë këtë që sa po thamë? Jo, nuk e ndërlidhi me këtë gjithë këtë që sa po thamë. Unë e kam folë në studio të uaj disa erë, kjo është një tem që kërkon një studim të mirë fil të shkendësorë. Ardhe një Pa tjetër, dhe ajo aktuale pasë janë dy shtete, që kanë pasë një antagonizëm historik dhe strategik të dyja shtetet, Turqia që është, është pasu se perandorisë otomane dhe Rusia që është pasu se perandorisë cariste, mm -hmm. dhe janë të dyja shtetet që drejtojnë nga dy lider me përmbajtje... Autoritarë. A i më shumë Putini se sa Erdoani, e ke një loj legitimiteti Erdoani, me kemi folur, ka një proces gjithesh të cilat arin, që rrëdoj dhe manipulimit politik, ose introduktimit të elementit religios të fitoj, por ka një mardhenje pragmatike, po që nuk është një aliancë në substancë në rëmjetë të dyja vendeve. Unë kam bërë dhe një artikull për këtë disa vete për para, mardhënja është pragmatike... Po fakti që nuk ka sankcione nga anaj Turqisë, të të thotë azjë? Do të thotë që Turqia do të ruaj një loj më vetësie në politikën e sajti jashme, e para, por do të thotë nga anaj tjetër që Turqia, përsa i përket projekcioneve sajtë politikës jashme në Azerbajxan, në Azin Qëndrore, në Afrika, në Afrikën veriore dhe në juglindjet e Evropës ka qenë antagonizëm dhe vazhdo në tjetë në kundështime rusin. Dhe në momentin aktual kër Rusia ndodhe të përfshirë në i luft ku ka asë vështirësi të mëdha në nivel konvencional, ka të reguar dhe limitet e ushtërisë saj, mm -hmm. duke bajtë parasysh dhe atë imponimin e potencës ushtarake Turqisë, pra që do të akishtë shumë të vështirë të futej në një kusht për plasje, të drejt për drejt me Turqinë dhe këshur janë preferuar disa mardhënje të quditshme, që ka të një natyre kontroverse që do thot ka një bashkëpunim ndërmjet liderash po pa ndërtuar në substancë një aleancë strategjike. Jam dakord me gjithë rezume që bëre. Tani çfarë do të prodhoi ky takim? Ky takim do të prodhoi asgjë <laughs> sepse çuria dhe forma e Rusisë varet nga finaliteti i luftës në Ukrainë,